Mirë, dhe në këtë hapësirë të intervistës ne do të ndalemi pikërisht tek arsimi në Shqipëri, i cili duket se e ka të vështirë të vihet në shinat e duhura, referuar rastit të fundit të ndodhur në Berat, ku një mësues i dënuar më parë për pedofili është pranuar sërish të rikthehet në strukturat arsimore. Sigurisht, e papranueshme kanë qenë vetë prindrit që e kanë denoncuar si rast dhe më pas është bërë publik edhe në media. Ka pasur një reagim edhe të Ministres së Arsimit, por ne do qëndrojmë dhe ta shtjellojmë më shumë të situatë në lidhje të drejt për drejt në Skype, kam zonja Nora Malaj, që është ish zëvendës Ministre e Arsimit. Përshëndetje zonja Malaj dhe faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, faleminderit juve, më lejoni që përpara se të fillojmë intervistën së bashku, të shpreh gjithë urimet më të mira për ditën e bekuar të pavarësisë, ditën e flamurit, që në fakt duke lexuar mbrëm, rreshtohet një nga 5 flamujt më të vjetër në botë, sipas një studimi që ka bërë një nga universitetet amerikane, dhe do ta quaja dhe flamurin më të bukur dhe më emocionues në të gjithë kombinimin e tij dhe në himnin dhe fjalët që ka. Kështu që ju uroj të gjithë shqiptarët kudo që janë, të gjithë ata që janë jo vetëm në trevat e Shqipërisë, por dhe përtej trevave, një gëzim të madh për këtë festë, për ta ndjerë patriotizmin si një vlerë të shtuar dhe për të bekuar të gjithë ata rilindas dhe ata qytetarë që luftuan fort për lirinë që kemi sot, edhe ne si detyrim për ta mbajtur dhe për ta begatuar këtë vend. Shumë mirënjohje dhe shumë gëzime. Faleminderit për këto fjalë të bukura në nisjen e kësaj interviste. Faleminderit në emër të gjithë shqiptarëve për këtë urim dhe shpresojmë që ta nderojmë flamurin ton të bukur kombëtar, por fatkeqësisht na duhet ta nisim me një lajm i cili në fakt nuk është dhe aq i mirë, dhe themi nuk është edhe as i pari dhe as i fundit në arsim. Konkretisht, si një njohëse e mirë e arsimit, në legjislacionin shqiptar, a duhet të ndalohet punësimi i të gjithë atyre personave që më përpara kanë pasur një precedent penal ose një vepër të tillë të ngjashme? Ekziston një ligj, zonja Malaj? Faleminderit për pyetjen që bëm. Sigurisht tema që trajtojmë është një temë shumë e nxehtë, është një temë që përfshin të gjithë familjet shqiptare, është një temë që ka kampur arsimin shqiptar dhe po të shohim që në këtë periudhë kemi patur një problematik shumë të madhe që po shfaqet në sistemin e arsimit, sidomos problemet shfaqen edhe me figurën e mësuesit, me rolin e tij, me situatat që në këto ditë kanë percepituar jo fort të bukura, të cilat tashmë janë bërë jo vetëm problem bashkëbisedimi nga media, po dhe nga vetë institucionet e arsimit, madje Ministri e Arsimit shprehu në Facebookun e saj, ka shprehur shqetësim, unë personalisht e kam mbështetur dhe përgëzuar për guximin dhe për faktin që me të vërtet ka momenti i diskutimit që duhet parë ligji, çfarë duhet bërë me ligjin, çfarë duhet bërë me realitetin ku jetojmë dhe cilat janë mekanizmat që duhet të mbrojnë fëmijët. Ashtu siç thatë edhe ju në ligjin e arsimit lart, në ligjin e arsimit parauniversitar, pra që përfshin të gjithë sistemin e arsimit, figura e mësuesit duhet të jetë figura më e realizuar dhe shumë qartë duke mos i analizuar këto situate, pra duke menduar që në këtë sektor duhet ketë zero tolerancë në drejtim të figurës së çdo mësuesi i cili në një mënyrë apo në një tjetër shfaq tendenca, shfaq sjellje, prish kodin e etikës, kodin e moralit, ka problematika të shfaqura jo vetëm kur kemi dënime, siç është rasti i mësuesit në fjalë në Berat, por edhe raste të tjera të situatave që neve kemi parë në raportet seksuale që janë realizuar apo në situatat që po përshfaqen në forma nga më të ndryshme në gjithë këto ditë që ishin ditët e luftës kundra dhunës, duhet kuptuar që roli i mësuesit apo figura e mësuesit duhet të jetë figurë e paprekshme. Duhet të jetë figura më e pastër dhe figura më e pastër jo vetëm në drejtim të dijes që ai ka, por në radhë parë në drejtim të moralit dhe të kodit të tij. Po, por duket që kohë të fundit ajo figurë po bie. Çfarë po çedon, çfarë s'po shkon mirë? Fatkeqësisht janë shumë problematika të cilat e kanë bërë këtë situatë që ka rënë ajo që quhet këmbana e alarmit dhe unë në një nga dalit e mia dje kam shprehur që sot ka ardhur momenti që ne duhet bëjmë të gjithë bashkë
për t'i thënë disa gjëra edhe kur ato na dhëmbin. Në përgjithësi, situatat kanë qenë të fshehura dhe kur janë të fshehura nuk mund të analizohen dhe të kuptohen. Tani që kanë dalë në sipërfaqe dhe që përbëjnë skandal të dytë, pra skandali i parë ishte rasti pedofilisë, së mësuesit, skandali i dytë është i rifutjes në sistemin e arsimit, nuk ka rëndësi nëse është arsim publik apo jo publik. Skandali i tretë është fakti që jo vetëm ai, po një pjesë e mirë, një pjesë e mësuesve jo e mirë, po një pjesë të cilët në një farë mënyrë mundohet të përdhosin apo të zhbëjnë figurën e mësuesit, kanë krijuar apo janë në situatat që janë përballur me ligjin apo po përballen me ligjin apo kanë krijuar situata jo të këndshme dhe jo të pozitive. Nga ana tjetër, dalja mbas situatës së Covidit dhe depresioni social i ka bërë qytetarët që të mos kenë më besim ke figura e mësuesit dhe ke shkollës, që kjo është edhe dhimbja më e madhe dhe dëshpërimi më i madh, dhe ka ardhur momenti që ne duhet të mendojmë seriozisht për sektorin e edukimit. Në shkrimet e mia apo në thëniet e mia apo në daljet e mia, jo se unë jam ajo njeriu që do zgjidh problemet, por e shikoj nga afër edhe si specialiste, po edhe si kontributore në 36 vite, kam kuptuar që kemi disa problematika që shfaqen me mësuesit. Dhe para lidhet me statusin e tij. Ka ardhur momenti që duhet krijojmë një status për mësuesin. Statusi që lidhet me gjithë karrierën e tij, duke filluar që nga karriera e punësimit, ke vlerësueshmëria e tij, ke roli i tij që bën në procesin e mësimdhënies, por mbi të gjitha ke roli i tij që bën në procesin e edukimit ke fëmijët. Ke mënyra se si ai e trajton orën e mësimit, ke mënyra se si ai lobon për problematikat në komunitet dhe ke mënyra se si ai krijon besimin e një lideri dhe një misionari në këtë fushë. Aktualisht jemi në fazën që mësuesit janë kthyer thjesht në mekanizma që mbajnë shënime dhe në mekanizma administrative, ku nuk është qëllim të japësh detyra sa më shumë që ti jesh mësues më i mirë, ku nuk është qëllim që të ngarkosh fëmijën sa më shumë që fëmijës të jetë në stres shkolla, po ku duhet që raporti nxënësit me fëmijët duhet të jenë shumë i kujdesshëm. Aq më tepër kur flasim për kategoritë e mësuesve që punojnë me fëmijët dhe me adoleshentët, dhe sidomos kur ata janë të rinj vetë dhe kur në raportet e tyre emocionale mund të krijohen dhe por ky raport ka degraduar. Ky raport ka degraduar paktën me këto raste që kemi parë ne. Çfarë nuk shkon mirë? A duhet të kenë dhe mësuesit vetë një kontroll ose masa më të rrepta? Ju e thatë dhe vetë. Çfarë duhet bërë që mos përsëriten më këto raste të shëmtuara? Atëre e para, ashtu siç edhe ministrja e nxori si problematik dhe ju bëri thirrje prindërve, komunitetit dhe gjithë shoqërisë, duhet të rishikojmë bazën ligjore. Dhe rishikimi i bazës ligjore do të thotë të shohim dhe të vendosim sanksione të qarta në ligjin e arsimit parauniversitar, se kush është mësuesi, çfarë është figura e tij, cilat janë detyrimet që duhet ai të paraqesi. E para, duhet të shohim a janë të mirë, a janë mirë nga ana shëndetësore dhe nga ana e shëndetit mendor, sepse situatat që kanë përvaluar të dhunave të formave më të ndryshme na kanë treguar që neve në sistemin e arsimit kemi mësues të cilët mund të vuajnë nga problematika mentale, por që aktualisht nuk janë kapur dhe nuk janë diagnostikuar, dhe si rezultat i saj dhe sjelljet shpeshherë nuk justifikohen. Nuk është qëllimi që ti marrim mësuesit, ti fusim në sistem dhe ti heqim nga sistemi dhe ti pushojmë nga puna. Rasti i 2 mësueseve të shkollës Çajupi që u krijua si një precedent shumë i shëmtuar dhe një precedent shumë problematik. Nuk është e rëndësishme që të hiqet titullari i shkollës, edhe titullari i shkollës ka kusuret e tij, po nuk është ai problemi, po puna është që duhet të ndërtojmë një klim të qartë, pra duhet ta dimë dhe duhet vendosim, prandaj thash, vendosja e statusit të mësuesit është shumë e rëndësishme, se ai përcakton kush do jetë mësues, nuk mund të jetë kushdo mësues. Po t'i referohemi kohës së zogut, të ishe mësues kishe ca specifika në paraqitjen e të gjithë situatës tënde shëndetësore, specifika në kodin tënd moral dhe në kodin që kishte në komunitet, specifika në dijet që merrte dhe specifika në pagën që merrte. Pra, a kryet në Shqipëri ky kontrolli këtyre specifikave që në fakt janë më tepër se sa thjesht specifika kur kemi të bëjmë një kontakt me adoleshent, me mosha delikate dhe me gjitha me radhë. Janë në Shqipëri pra këto kontrolle të duhura?
po ta shohim, Inspektorati i Arsimit është mekanizmi që kontrollon. Në fakt, unë do ta mendoja që Inspektorati i Arsimit duhet ishte dhe do ta propozoja ashtu siç është në Francë, të mos varet nga Ministria e Arsimit, se kur varet nga Ministria është palmet, pra në një formë apo në një tjetër, do mundohet të paraqesi problematikat jo të gjitha të plota. Unë ta propozoja që Inspektoriati i Arsimit në kuadër edhe të standardit dhe nevojës që kemi për të siguruar jetën e fëmijëve, të jetë në varësi, pra të jetë institucioni pavarur dhe në varësi të Parlamentit shqiptar, që do të thotë ky inspektoriat duhet bëj kontrollin dhe të bëj vlerësimin për standardin dhe cilësinë e jetës së fëmijëve në mjediset shkollore që janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme dhe fundamentale, duke filluar si në raportin me mësuesit, si në raportin me prindrit, ashtu me nxënësit me hapësit kufizuara dhe me gjitha nevojat që ka. E dyta shumë e rëndësishme është që të jepet në rregulloret e shkollës të ketë institucione dhe mendoj që institucionet psikosociale që merren me nxënësit ka momenti që duhet t'ju vendosen edhe mësuesve. Pra mësuesit sot i kemi në një situatë shumë të vështirë në aspekt të menaxhimit të situatave në shkollë, në aspekt të menaxhimit të ngjarjeve, po pse jo edhe të menaxhimit të vetvetes dhe të emocioneve të tyra. Ka ardhur momenti që për kategorinë, jo për kategorinë e rastit që flasim. Kategoria e rastit që flasim është kategori që duhet të përjashtohet kategorikisht. Pra, kjo lloj kategorie nuk mund të ketë më aktivitet në sistemin e arsimit, si publik dhe jo publik. Në asnjë lloj niveli, për arsye se është kategori rreziku që nuk mund ta ushtroj dot profesionin e mësuesit. Edhe në rastet kur nuk i jepet vendimi gjyqësor, siç është në rastin konkret, por në këtë rast vepron kodi moral. Pra kodi moral që lidhet me nevojën që ka çdo institucion arsimor për të siguruar dhe për të garantuar fëmijët. E katërta shumë e rëndësishme është duhet jenë më të rrepta në këtë drejtim, pra në drejtimin e kodit moral, në drejtimin e paraqitjes së mësuesit në shkollë, në mënyrën se si ai duhet të demonstrojë të gjithë shkallën e emancipimit dhe kulturës së një shteti apo të një vendi duke u pozicionuar në mënyrën dhe në rolin e tij, në mënyrën se si ai duhet të dialogojë me fëmijët apo me adoleshentët, me të rriturit, me fjalorin dhe me qasjen se si duhet t'i afrohet, në mënyrën se si duhet të dialogojë me prindrit dhe në rolin që ai ka marrë. Shumë e rëndësishme është motivimi monetar, po për te motivimit monetar, që unë këtë ja sugjeroj dhe Ministrisë së Arsimit, ka ardhur momenti për të bërë trajnimet të dedikuara në këtë fushë, pra për këto kategori dhe për këto problematika që po shfaqen sot. Shoqëria po kuptojmë që mbas Covidit po ndryshojnë sjelljet, po ndryshon raportin dhe po bëhet më e dhunshme. Po bëhet më e dhunshme dhe shpeshherë elementë të cilët deri dje kanë qenë të pamundur për të shfaqur, fatkeqësisht kanë filluar të shfaqen dhe vetë shoqëria që po edukohet me disa nga emisione jo pozitive në drejtim të vlerave të etikës dhe të estetikës dhe të kodit të moralit mirëzor, krijon problematika në shfaqjen edhe ke adoleshentët, edhe ke mësuesit të cilët nuk janë të pjekur dhe të cilët rolin e tyre nuk e kryen shumë mirë. Është momenti që prindërit, ka ardhur momenti që ashtu siç zgjedhin tekstin alternativ, prindërit duhet të shfaqen dhe duhet të japin okejin e tyre jo vetëm në komisionet që mblidhen, por duhet të bëhet ndoshta një rregullore më e qartë nga specialistë të dedikuar, pa fyer të drejtat e mësuesve, pa intimiduar ata, por në kuadër të nevojës që kemi për të siguruar dhe ka garantuar fëmijët dhe shkollën tonë, është kthyer tashmë në domosdoshmëri. Ndaj, personalisht mbështes çdo iniciativë në këtë fushë, çdo iniciativë që bëhet e para prezente, mbështes të gjitha mediat që sot e shikojnë këtë si një problem shumë të rëndësishëm të edukimit të shoqërisë dhe mbështes çdo lloj politike pozitive në drejtim të nxitjes dhe ruajtjes së figurës së mësuesit. Ka ardhur momenti që ne duhet ta shohim figurën e mësuesit si një nevojë bërtitëse, sepse mbas 10 viteve do shohim që
do ta kemi shumë të vështirë, sidomos kur përballemi sot me fillimin e vitit të ri akademik në sistemin universitar dhe kur kemi rreth 24 apo 28 programe të mbyllura në mësuesi, do të vi momenti që nuk do të kemi më mësues të denj për të mësuar fëmijët dhe kjo nuk ka rëndësi nëse bëhet e drejt për drejt, bëhet në shkollë apo bëhet online, nëse ti nuk realizon procesin nëpërmjet mësuesve të aftë, mësuesve që janë nacional, që e kuptojnë rolin e vlerës dhe integrimit në shoqëri, do ta kemi shumë të vështirë dhe shoqëria do përballet me problematika të jashtëzakonshme që lidhet me atë që quhet edukimi i kapitalit human. Ndaj ju falenderoj për temën e sotme, shpresoj shumë që në ditën e festës të shohim dhe problemet që kemi dhe të kuptojmë që duhet ta duam mësuesin, duhet bëjmë shumë për të, duhet japim status, por edhe duhet të jemi vigjilent për rastet kur X individ prish figurën, përdos figurën. Për të qenë këtu, kanë qenë vetë prindrit në këtë rast që e kanë denoncuar, ndërkohë që kemi parasysh se mësuesi kur shkon për të punësuar dorëzon një dosje të tij në cilin është edhe dëshmia e penalitetit. Në këtë rast duket se nuk ka funksionuar, apo jo? Po, nuk kemi të bëjmë vetëm me dëshminë e penalitetit. Dëshmia e penalitetit quhet që në rastin kur një individ e ka mbyllur fazën e penalitetit të tij, pra ka mbaruar procesin gjyqësor, ai mund të vazhdojë pastaj se dhe ka përfunduar sistemin e dënimit, pra sistemin e kufizimit të dënimit, ai pastaj mund ta vazhdojë aktivitetin e tij se është ajo ideja që në procesin e burgimit, burgimi është faza ku njeriu reflekton për gjithë gabimet që ka bërë, ku shoqëria duhet të jetë shumë e kujdesshme në edukimin e tij dhe në integrimin e tij. Kjo është një diskutim tjetër që përket një qasje tjetër. Por në rastin konkret, ne po ta shohim, zotëria nuk mori dhe vendimin gjyqi, pra është i cunguar vendimi, jo vetëm për dënimin që ka kryer, por nuk mori dhe vendimin që kjo nuk mund t'i kthehej në sistemit. Gjithsesi dhe asesi, në rastin konkret kur ai ka paraqitur dokumentin, jam e bindur që nuk e ka paraqitur sipas asaj që vërtetësisë plot ku ai të thotë që se në rastin konkret ai nuk quhet i dënuar, por më përpara ai ka qenë i dënuar dhe nuk e ka paraqitur pse është dënuar dhe si është dënuar dhe institucioni i arsimit ka mbyllur syt dhe ka bërë sikur se ka parë. Pra, në këtë rast kemi një bashkëfajtorësi të gjithë palëve, të palës së akuzuar, e cila rishtas është kthyer në sistem dhe të palës i cili nuk e ka zbatuar ligjin dhe nuk ka qenë koherent me zbatimin dhe në një mënyrë e ka fshehur. Tani nuk e dim, e ka fshehur se nuk e ka treguar zotëria apo e ka fshehur sepse i ka interesuar dhe nuk ka pasur mësues për të futur në sistem. Është pra kjo shkalla e vështirësisë që unë them që ka ardhur momenti që për të marrë mësues do të vi një moment që mbas 10 viteve do t'i kërkojmë qiri mësuesit dhe mësuesit e devotshëm, prandaj sa jemi në kohë të luftojmë fort dhe të japim secilin nga ne kontributin e tij, se në të fundmet do ngelemi pa mësues dhe rreziku është shumë i madh, se nuk bëhet fjalë më për investim të thjesht, po bëhet fjalë për investim kapital. Dhe investim kapital do të thotë ke qenie njerëzore humane dhe do të thotë investim kapital që nga sistemi i kopshteve, që është një nga problemet më të mëdha dhe sot kërkohet domosdoshmërisht edukator të mirë arsimuar dhe profesionist shumë të mirë dhe me një pak të dedikuar dhe deri ke sistemi i profesoratit që kërkon kërkime të dedikuara për të cilën shoqëria ka shumë nevojë. Ndaj mendoj që këtu kemi të bëjmë e para me mos zbatim të ligjit, e dyta me marrjen e përgjegjësisë të institucionit që e ka emëruar, e treta nëse nuk ka treguar të vërtetën të gjitha palët janë në bashkëfaqësi, dhe e katërta në një mirënjohje dhe vlerësim për mësuesit, për prindrit që e kanë ngritur këtë situatë që janë vigjilent, por fatkeqësisht institucionet e arsimit duhet, është pikërisht ajo që kemi thënë, ajo që zonja Xhixho ka paraqitur në kuvend dhe që besoj që kuvendi duhet ta shohë me prioritet dhe besoj që edhe zonja Nikolla si kryetare e parlamentit duhet ta ketë ndjeshmërinë për kategoritë e këtyre njerëzve që dhunojnë, që janë pedofil, që krijojnë situata, duhet krijuar ai regjistri i famshëm që kjo kategori në sektorët apo në institucionet ku ka shkallë të rrezikut shumë të lartë, duhet të jenë kategorike të mos marrin pjesë. Institucionet të gjitha që ata kryejnë.
Zonja Malej, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e kësaj bisede këtu në Ora News. Shpresojmë që një bisedë tjetër të jenë përmbushur të gjitha këto kritere që këto rastet mos vazhdojnë në këto ritme. Unë jam e bindur që me shqetësimin që ka nxjerrë zonja Kushi, po me shqetësimin e të gjithë neve, do jemi pjesë e zgjidhjes së problemit dhe nuk duhet ngelemi pjesë e problemit. Jam e bindur që edhe në një ditë të bukur siç ishte sot ne trajtuam këtë problem, se pikërisht kanë qenë rilindasit tanë që luftuan me pushke pen për MMV-n dhe pikërisht për gjuhën shqipe dhe për vlerat e shkollës shqipe, dhe unë jam shumë e bindur që të gjithë së bashkë e duam arsimin, pasi populli shqiptar në studimet e mia, po dhe të profesoratit, të kolegëve të mi, ka treguar që mba në vendin e parë në botë për sa i përket investimit që bëjnë ke fëmijët, duke bërë edhe sakrifica, duke shkuar edhe në emigracion, në drejtim të arsimit dhe edukimit. Prandaj është detyrë e qeverisë që ta shohë arsimin si prioritet, duke i rritur GDP-n dhe duke i krijuar mundësinë që brenda kësaj periudhe 4 vjeçare të kemi rezultate dhe të mos kemi ngjarje dhe situata të tilla. Le të bëhemi të gjithë bashkë për të zgjidhur problemin, gëzuar festën dhe shumë mbarësi juve. Faleminderit.